Përshëndetje nderuar miq, mirë se vini në kafenë së dielës. Personazhi që kam ftuar për kafe sot është një nga taburat e mençur, për cilën më mëson shumë. Është një njerëz i cili ka kaluar shumë në jetën e tij si politikan, në përvojat e tij si ministër, por mbi gjitha në detyrën e tij primare, atë që ai e mban me shumë krenari, që është detyra e mjekut. Mund të them që është njerëz që nuk dorëzohet lehtë, njerëz që nuk i pranon padrejtësitë dhe mbi gjitha që nuk ka frikë të thotë atë që mendon. Kështu që sot kemi për të mësuar shumë prej tij në fakt dhe un jam me vërtet shumë e kënaqur që arrinda ta bind, ta sjell në studion time dhe të pi një kafe të gjatë në kafenë së dielës me profesorin, me kardiologun Sabin Brokaj. I them mirëmëngjes dhe faleminderit që nuk më pat jo.